Frutat dhe perimet të cilat prodhohen në vend janë të sigurta dhe nuk ka problematika në këtë drejtim, pasi analizat e tyre janë kryer në laboratorët më të certifikuar. Një fakt të tillë ka konfirmuar specialisti i bujqësisë në Vlorë, ish drejtori më jetë gjatë i drejtorisë së bujqësisë dhe ushqimit në Vlorë, Beqir Kashuri. Sipas Kashurit, produktet tona janë pa pesticide dhe ato janë pothuajse organike dhe bio. Kashuri tha se nuk përjashtohet mundësia ndonjë abuzimi, por kjo nuk ka të bëjë me produktet që prodhohen në Vlorë. Në konceptin dhe në njohjen time reale, produktet bukësore, perimet, produktet e tjera të bimbetarme, të pemtarisë, të vreshtat për mua janë nga më të sigurtat. Në vërtetë është që nuk përjashtoj edhe mundësinë ndonjë abuzimi, por faktet që eksportet e prodhimeve tona bukësore, të perimeve në veçanti, pas një skanimi të jashtëzakonshëm në laborator nga më të certifikuar, dalën pa raste, unë vetëm një rast di, të mos kthimit të atyre produkteve, përveç këtyre të agrumeve, të regon që perimet tona janë pa pesticide, pa përdorin e nitriteve, janë pothuajse, janë totalisht organike dhe pothuajse bio, se s'mu të deklaruat që prodhime bio janë, por përdorimi i elementëve kimik dhe zero pesticide, unë besoj dhe them që janë nga produktet më të kontroluara. Thash edhe njerë nuk përjashtoj mundësin, por unë me sa njoj e kam për fermerët e rrethit Vlorës, për qarkut Vlorës, si domatet, si të gjitha perimet, estinës, si dhe perimet e tjera të vjeshtës, janë absolutisht të verifikushme, të qeftikushme, të konsumushme. Specialisti i bujqësisë Beqir Kashuri, në intervistën e dhënë për televizionin 6+1 Vlora, tha se lajmet të cilat flasin për prodhime jo bio dhe jo organike të perimeve tona janë thjesht goditje e tregut për të futur në vendin ton produkte nga importi. Unë për veten time i kam quajtur vazhdimisht si një goditje e tregut vendas, një konkurrencë pandershme, pse jo që për të futur mallrat e importit, kur vetëm nga forma dhe nga bukuria, nga madhësia, ato mund të duken më të mira, po në brëndësi ato mund të kenë. Ato mund të kenë suplemente dhe ato mund të kenë, si të them, të tjerë element jo organik, që unë s'mund të flasë në saktësi këtë problem, por ka një gjë sepse njerëzit tentojnë nga pamja vizuale. Edhe një domate e madhe, e bukur, edhe arrojnë që një domate tjetër e bërë pa këto kushte, me një pikë mund të jetë shumë herë më e shijshme, më ushqyese, më e sigurt se sa një domate tjetër apo një specë apo një patëndxhan.